Besnikëria ka shumë vlera, për e tyre po përmendim. Njeriun besnik Allahu e do dhe është i kënaqër me të, si dhe atë e duan edhe të gjithë njerëzit. Njeriun besnik e fiton besimin të njerëzit që i ka përreth, kështu që ata bashkëpunojnë me të dhe i besojnë ati. Ndërsa të njeriun traftar njerëzit nuk kanë besim dhe nuk bashkëpunojnë me të. Përhapja e besnikëris në shëqëri bën që njerëzit të fitojnë besimin dhe atyre që i kanë përreth. Kështu, në shëqëri përhapë dashuria, besnikëria ën shkak për largimin e brengave e halëve. Në një hadith të cilin e shënojnë Buhariu dhe muslimi e që ka të bëjnë me rëfimin në bitre njerëz të cilët hynë në një shpelë, ndërsa një shkëmb i madh u rëkullis dhe u anbyllit daljen, se cili për tyre ju dretu Allahut me anë të veprave të tyre të mira që kishin bërë. Kështu i pari për tyre e lutja Allahun me bëmirësin e ti ndaj prinderve, i dyti me anë të frikës se ti ndaj Allahut kur u lërguan nga amoraliteti, ndërsa i treti tha, O Zotim, unë kam pasur roktar dhe të gjithve u a kam paguar me njëherë fitimin e mërituar përvesh një njëri u cili u lërgua pare se ta marrë me ditjen. Unë me ditjen e ti pas ta e kam përdorur si duhet dhe pasurija ti u shumëzua. Pas një kohë, roktarë im erë dhe e më tha, o robi zotit, mi jep të hollat për meditjen ditjen timet papaguar. Unë i thash, krejtë qka shehë, Pasuria, delet, lopët, devet dhe robrit janë prej me ditjes tënde që ështuar. A i tha, o robi zotit, mos o talë me mua, unë heri thash. Unë nuk po talë me ty, pastaj, e mori tërë malin dhe e qojë, duke mos me lën asgjë. O zotim, nëse unë këtë e kam bërë vetëm për ty, atëher në e lërgë këtë shkëmb nga hyrja shpelës. Shkëmbi o rëkullisë? kurse u dhëtarë dollën dhe e vazhduan rrugën. Besnikëria bën që njëriju të jetë prej banorëve të gjenetit firdeus. Kështu, Allahu për muslimanin besnik ka përkatitë një pozit të lartë në gjenet e që është firdeusi. Allahu i madhëri shumë thëtë, dhe ata të cilët me kujdes i ruajnë ato që u janë besuar, sende ose fjalë, e ruajnë edhe premtimin e dhenë, dhe ata të cilët i kushtojnë kujdes kohës së namazit të tyre, të tillët janë mu ata trashëgimtarët të, të cilët e trashëgojnë Firdevsin dhe aty ata janë përgjithmonë.